Kjo tabel në ish zonën e stacionit të trenit tregon se ka nisur puna për ndërtimin e një projekti me vlerë për kryeqytetin siç është bulevardi i ri. E nëse është mësuar tashmë se projekti duhet të përfundojë në shtator të 2015-s, ende nuk ka marrë zgjidhje shpronësimi për 204 shtëpi dhe 58 troje. Banorët refuzojnë çmimin prej 263.000 lekë për metër katror. Mamudie Këlliqi është njëra nga banorët shtëpia së cilës pret të shëmbët nga ndërtimi i bulevardit të ri. Ajo thotë se nuk është vlerësuar siç duhet banesa dhe trualli që ajo posedon, çka praktikisht sipas saj e latë në rrugë me paratë që bashkia ka vendosur për familjen e saj. Ne nuk jemi kundra që të mos bëhet rruga, mos të bëhet diçka e bukur, që e pëlqejmë dhe ne, por problemi është se ne nuk kemi ku shkojmë me 40 milion lekë. Nuk e ku shkon. Nuk mund të blesh absolutisht, kur shikon që këtu rreth e përqark, pallatet janë me 1.200 euro metri katror. Ndërsa kjo shtëpi pritet të shëmbët, një tjetër problem i ngritur në fazën e parë të ndërtimit të bulevardit janë dhe trojet. Iliri thotë se posedon tokë të trashëguar për 100 vjetësh në gjithë zonën kushtrije deri para disa kohësh stacioni i trenit. Ai thotë se nuk është futur fare në listën e shpronësimeve. Projekti nuk është detajuar në të gjitha elementet e tyre, sepse nëse bëhet një rrugë ka një vlerë tjetër, por nëse bëhet një qendër biznesi, nëse bëhet një parkim nën toksor, është një vlerë tjetër. Kështu që nuk ka dalë dhe detajet e projektit nuk kanë dalë. Tre janë variantet e dhëna nga bashkia në rast refuzimit të çmimit të shpronësimit. E para që shpronësimi të bëhet pas ndërtimit të bulevardit, ku do të përcaktohej realisht vlera e tokës. E dyta, banorët të përfitojnë nga ndërtimet e mëvonshme të pallateve në këtë zonë, dhe e treta, vetë pronarët e shtëpive dhe trojeve të bëhen aksioner në projekt. Por asnjë alternativë nuk i jep zgjidhje problemit të tyre sot, nevojës për një streh pasi ty shëmbet shtëpia. Zgjidhja e parë jon ka qenë blerja e apartamenteve, që mund t'i shihni këtu, i kemi në kuadër. Ne kemi afruar një zgjidhje tjetër. Këtu është fidanishja e luleve. Fidanishja e luleve është në administrim të Bashkisë Tiranës sot për sot. Mund ndërhyet e fidanishja e luleve, mund të bëjë një pallat, mund na sistemoj gjithë banorëve. Pronarët e objekteve dhe trojeve që duhet të dëmshpërblen nga ndërtimi i bulevardit të ri kanë refuzuar të bëhen pjesë e një takimi të thirrur nga kryebashkiaku Lulzim Basha rreth orës 13. Praktikisht Bashkisë së Tiranës i duhet ose të gjejë zgjidhjen duke pranuar kërkesat e banorëve për të rritur vlerën e shpronësimit deri në 1.200 euro metër katror ose kompensim me banesa në zona të tjera. Që kjo të bëhet e mundur në bazë të ligjit për shpronësimet, ndihma duhet i kërkohet qeverisë për shtim të fondit të dëmshpërblimit. Qeveria Berisha dha 6.5 milion euro për shpronësimin e familjeve, por sa e gatshme do të jetë qeveria Rama të bashkëpunojë në këtë rast me Bashkinë e Tiranës, kur vetë kryeministri një ditë më parë tha se do të rishikojë projektin për bulevardin e Tiranës. Në këto kushte çështja mbetet pezull dhe banorët duhet të vazhdojnë të presin për një zgjidhje. E vetmja gjë që duhet thënë është se shpronësimet për vepra të mëdha kanë qenë dhe duket se do të mbeten problemi kyç në Shqipëri për ndërtimin e veprave të tilla.